djemë të ndardan, shqiponjat që fluturuan mbi turpin e ignorancës. Iri e pashuar. Në një mbrëmje që nisi si një sfidë sportive, u shndërua në një moment që do të hyjë në histori si simbol i unitetit dhe qëndresës shqiptare. Kur fyerjet, përbuzjet dhe padrejtësia tentuan të njollosin atë çfarë duhet të ishte një garë e ndershme, djemë tan treguan se në zemrat e tyre jeton një popull që nuk pranon të ul kokën. Braktisja, një gjeste i madhështisë dhe dinitetit. Në një akt që sfidon çdo lloj trysnie, kombëtarja jon braktisi fushën e lojës. Jo sepse u dorëzua, por sepse digniteti nuk është i negociueshëm. Ky nuk ishte një vendim i zakonshëm. Ishte një qëndrim i guximshëm, një deklaratë që shpërtheu në për të gjitha anët e botës, Kosova nuk do të përkulet, dhe as shqiptarët. Në atë moment, çdo shqiptar ndjeu pulsimin e historisë së lavdishme që na lidh. Zemrat tona rrahen një zëri, jo vetëm për lojën, por për çdo betejë që kemi kaluar si popull, për lirinë, për identitetin, për të drejtën për të qenë të barabartë mes kombeve të tjera. Tifozët, ushtria e shqiponjave në tribuna. Në stadium, flamujt e kuq e të zi dhe himnet e Kosovës shndriten si një thirrje e pashuar. Ishte një moment kur kombëtarja jon nuk ishte vetëm një ekip futbolli, por një zgjatim i shpirtit të të gjithë shqiptarëve, një forcë që i dha kuptim shprehjes bashkimi bën fuqin. Nga ana tjetër, sjellja e tifozëve rumun tregoi fytyrën e shëmtuar të ignorancës dhe intolerancës. Por ndërsa ata ulërinin mohime dhe fyerje, përgjigja jon erdhi me dinitet. Braktisja e fushës nuk ishte vetëm një protestë, ishte një sfidë ndaj çdo akti genocidal, ndaj çdo përpjekje për të përçmuar të drejtën e një kombi për të ekzistuar. Një mesazh për botën: Kosova është dinitet dhe krenari. Akti i kombëtarës son ishte më shumë se sport, ishte një shpallje e hapur se shqiptarët nuk do të tolerojnë asnjë lloj mohimi apo ofendimi. Ky ishte një moment kur bota u detyrua të përballet me të vërtetën. Kosova është shtet dhe asgjë nuk mund ta ndryshojë këtë. Rumania, që pretendon të jetë pjesë e një Europe të bashkuar, tregoi se ndarjet dhe paragjykimet ende mbizotërojnë. Por djemë të ndardan u ngritën mbi këto, duke u bërë një shembull për të gjithë popujt e shtypur në botë. Kosova është kombi ynë, krenaria ynë. Nga stadiumi në Rumani, deri në çdo shtëpi shqiptare në Kosovë, Shqipëri dhe diaspor, zemrat tona rrahen një zëri për këta djemë. Ata na kujtuan se shqiptarët nuk luftojnë vetëm me armë, por edhe me dinitet, guxim dhe unitet. Kjo ndeshje nuk ishte një humbje, ishte një fitore e madhe për shpirtin shqiptar. Flamuri i Kosovës dhe shqiponja jon dy krenare fluturuan mbi stadiumin e ndyrë nga paragjykimi, duke na kujtuar se ne nuk jemi vetëm një komb, por një simbol i qëndresës dhe lirisë. Faleminderit, djemë tan të Kosovës. Ju na bëtë të ndihemi më shumë shqiptar se kur. Ju na dhatë një mësim të pashlyeshëm për dinitetin dhe krenarin. Jemi krenar për ju dhe do të jemi gjithmonë me ju. Rruga juaj është rruga jon, rruga drejt lavdis dhe të ardhme së ndritur.